Në prefekturën e Korçës u zhvillua takimi i Komitetit Rajonal të Zhvillimit të Turizmit me pjesëmarrjen e prefektit të qarkut të Korçës, Ertil Jole, dhe përfaqësuesve të bashkive të zonës. Në këtë takim u diskutua për nxitjen e turizmit rajonal, projektet zhvillimore dhe bashkëpunimin mes njësive vendore për një ofertë më të qëndrueshme turistike në të gjithë qarkun. Sipas prefektit Jole, qëllimi është forcimi i identitetit turistik të rajonit dhe promovimi i vlerave natyrore, historike e kulturore që Korça dhe bashkitë e saj ofrojnë. Siç edhe e dim, sektori i turizmit për qarkun ton ka një rëndësi të posaçme sepse furnizon buxhetet e sipërmarrjeve të qarkut edhe të familjeve të angazhuara me infrastrukturën e mikpritjes dhe e bën këtë sektor të prioritizuar si një sektor strategjik për të gjithë rajonin tonë. Vitet e fundit, qeveria shqiptare ka alokuar shumë investime në rang vendi me objektivin për ta vendosur Shqipërinë në pozicionin e merituar të destinacioneve mesdhetare, duke punuar fort për përmirësimin e infrastrukturës, punëve publike, por edhe të infrastrukturës mikpritëse, si dhe duke punuar për promovimin sa më cilësor të vendit tonë. Natyrshëm edhe qarku jon nuk ka bërë përjashtim nga vëmendja e qeverisë sa i takon këtyre investimeve, besoj të gjithë jemi të njohur, tashmë ka përfunduar i gjithë rjeti i infrastrukturës kryesore të rrugëve, por edhe i projekteve të infrastrukturës së mikpritjes që krijojnë vlerë të shtuar për përkthitjen e turistëve, edhe që krijojnë një frekuentim më të madh për qarkun ton nga vizitorë të brendshëm, por sidomos të huaj. Edhe këtë vit, gjatë sezonit turistik, rreth 85% e vizitorëve kanë qenë turistë huaj, duke konfirmuar qarkun e Korçës si një nga destinacionet më të preferuara të vendit.